Zonja Rusta, nëse i referohem përgjigjes tuaj, ngritja ekonomike, pavarësia e tillë, pozicioni më i lartë i gruas, pak ditë më parë një media italiane shkruante se ajo që solli rënimin e familjes në botën moderne praktikisht është barazimi i gruas me burrin. Mëvetësia e saj, pavarësia ekonomike janë ato që sollën edhe ngritjen e kokës së gruas, çka solli një lloj zemërate tek meshkujt. A mendojmë ne që sot kjo është gjithashtu rrezik për të ardhmen? Kjo është e vërtet, vetëm se përgjigja nuk guxon me qenë konservatore, në kuptimin e vërtet që në momentin që kanë fillu të lëkundën strukturat shoqënore, patriarkale, tradicionale, edhe gruaja ka fillu që ta merë fatin e saj për sipër, fatin e saj edhe trupin e saj, atëherë natyrisht që burrat edhe kjo struktura që ka mirëmbajt privilegjin edhe përgjegjësinë ka fillu të acarohet, të ndihet e pasigurt, edhe natyrisht që askush nuk i lën privilegjet me dëshirë. Edhe çdo herë do të ketë qëndres kundër asaj, pra është e vërtetë që në momente kur u shtur një rend dhe ka përcimin rendin tjetër, ka has në rezistencë dhe ndunë më të madhe. Mirë po, ka të tillë që këtë e quajnë krizë morale, edhe thonë që duhet kthehemi tek ato vlerat, për shkak se ne megjithatë në kulturën tradicionale shqiptare, këtu të kthehemi në kontekstin ton, nuk është në traditën ton që të vritet gruaja. Pra, s'pari këtu që ndron një problem, sepse kur e vendos ti theksin tek vrasja e gruas si gabim që po e shkel traditën e jo, sepse ka humbur një jetë, je duke moralizuar e jo duke pasur në kuptimin normativ transesh me jetën e gruas si të tillë. Pra, do me thonë rolët, naturalizimi i roleve që ka qenë në patriarkalitet, e që besa është edhe tash, më pak, po prap se prap që ndronë, është e kundërta e lirisë. Naturalizimi i roleve është në konflikt vazhdueshëm me lirinë, dhe çdo herë grupet caktuara të marginalizuara kur kanë luftuar për drejtat e tyre, historia e regjistron edhe kundër reagimet të cilat kanë dërguar fatalitet. Tash jo secili rast është i tillë, mirë po fryma është e tillë. Edhe kjo është edhe optimiste, mirë po çka mund bën përgjithsisht pesimiste është që organizimi i grave, nëse ato janë shumë pak në tregun e punës, nëse ato nuk janë të organizuara në sindikata, nëse nuk janë të organizuara në jetën publike, kanë shumë pak zë publik edhe është i marginalizuar ende, atëherë frika është se ka të shkon i tërë kë adresim që po i bëd vrasjes e grave.